po kërkojnë që moshatari tyre fotografinë të cilit po e barti në fanela të jetë viktima e fundit. Nxënësit e shkollës ekonomike Ali Hadri këtë kërkes e bën të mërkuren duke mashuar rrugëve të pejes. Përveç për krahjes që morën nga shkolla tjera të mesme të qytetit, aty ishin edhe familjarët e Granit Kelmendit, nxënësit që u vra javën e kaluar. Pavarësisht pankarteve e kritikave për policinë, organet e rendit u alironin rrugën nxënësve që të marshojnë edhe drejt qendrës. Fillimisht duhet të fillohet nga individët që të vetëdijsohen që këto janë diçka që nuk janë të dobishme as për shoqërinë, mirëpo as për ta. Pastaj janë hapa të cilat duhet të ndihmojnë edhe policia, të parandalojnë këto, të janë sa më shumë me uniforma policore në vendet ku janë më të frekuentuara dhe të mos janë vetëm në rastin kur vetë ndodh ngjarja. Arsyeën e daljes në rrugë e tregoi edhe Ardit Berisha. Protesta nuk ka qëllime politike, ngjyrë politike. Kjo është domosdoshmë çdo qytetar i cili janë në veten që është i pasigurt në pej, ka dalë dhe ka protestuar. Këta i shtyu të dalin, jo vetëm vrasja e fundit e shokut të shkollës, por të gjitha rastet e ngjajshme. Nuk jem na ata që po dojmë vrasje, të shtohet siguria në qytetin tonë, po ashtu në stacion aty ku bëhen grumbullimi të gjithë nxënësve nga shumë vende dhe për ata mund të ndodhin edhe vrasje, thërje. Policia konfirmoi se protesta e cila zgjati rreth një orë kaloi pa incidente.